Si që në Pashë nga afër gjendjen e të lënduarve nga tërmeti rënë pakor më parë në Tiranë, janë aktualisht duke marrë shërbim në Spitalin Universitar të Traumës 21 qytetar, ndërkohë që nga momenti i ngritjes pra të situatës dhe të pacientëve të cilët kanë ardhur janë 52 qytetar që kanë marrë shërbim dhe të cilët janë larguar. Situata paraqitet e qetë. Sigurisht që të gjitha ata të cilët tani vazhdojnë të jenë në Spitalin e Traumës, po marrin të gjithë ekzaminimet e nevojshme dhe gjithashtu shërbimin e nevojshëm, trajtimet e nevojshme janë duke ndërkohë ndoshta duhet të shtyhen në pak se Pra, situata e tyre paraqitet e qetë, janë duke bërë të gjithë ekzaminimet e nevojshme, skaner, grafia, të gjithë ato ekzaminimet laboratorike. Një rast paraqitet i cili po bën ekzaminimet të mëtejshme dhe që besoj që do të kemi një informacion në zyrtar edhe nga mjekët e spitalit pak më vonë, pasi është një rast të ndjekje, por në përgjithësi situata paraqitet e qetë. Dua që të them që të gjithë strukturat e Ministrisë Shëndetësisë janë në gatishmëri të plotë, spitalet janë përforcuar me staf shtesë, me infermier, me mjek për të përballuar çdo fluks të shtuar dhe situatën e krijuar. Gjithashtu mund të them që në total qytetarët të cilët kanë marrë shërbime në spitale, që spitali universitar të Traumës, gjithashtu dhe në spitalin rajonal të Durrësit dhe në atë të qendrës shtalore universitare Nën Tereza, janë 68 qytetarë pra në total që kanë marrë shërbime. Sigurisht vijojnë, ka pasur një fluks pra tani më të rrallë të qytetarëve që vinë për të marrë shërbimet dhe situata është nën kontroll dhe patjetër që shëndetësia është në gatishmëri me të gjitha strukturat e veta. Nga ana tjetër, qendra urgjencës kombëtare, e cila koordinon gjithë organizimin e punës për çështjen e urgjencave dhe emergjencave nga terreni, është duke punuar intensivisht, janë rreth 200 telefonata të cilat janë kryer për arsye misioneve që po realizojmë në terren për të marrë qytetarët të cilët kanë problematika dhe rreth 78 janë misione të cilët janë kryer me autoambulanca për të transportuar pra. Zonja ministra, kemi një informacion sa urgjenca ka kardiovaskulare, sepse duke qenë se ne na rezulton që shumica kanë qenë në panikë. Janë eksakt, është këto situata shoqërohen gjithashtu dhe nga situata dhe nga gjendje paniku dhe këtu pastaj ka ndërhyer edhe ekipi urgjencës me misionet në shtëpi ku kanë bërë ato ekzaminimet paraprake dhe dhe raste të cilët nuk janë transportuar janë ato raste të cilët janë trajtuar në situatë shtëpi pikërisht për gjendjen e panikut. Është e rëndësishme për të theksuar që në këtë moment e rëndësishme është të ruajmë qetësinë. Ne jemi në gatishmëri të gjitha strukturat e shtetit, jo vetëm Ministria e Shëndetësisë, por gjithashtu Ministria e Mbrojtjes në vëmendje strukturave të emergjencës. Vlerësimet do të bëhen hap pas hapi, ne jemi gjithë këtu. Natën, ditën do të jemi për të monitoruar, për të mos munguar asnjë element i kujdesit që duhet për qytetarët, për pacientët në rastin konkret që janë në spitale dhe patjetër edhe për ata të cilët janë në terren. Nga ana tjetër kemi marrë masat edhe për maternitetet, për gjitha për të instaluar planin e emergjencës, sepse në raste të tilla ajo çfarë ndodh në sistemin shëndetësor është që vendoset pra gatishmëria, vendoset plani i emergjencës dhe plani i emergjencës ka disa elementë që lidhen për shumë në rastin e tërmeteve që nga momenti që nga mënyra e vendosjes së pacientëve në katet e para, pra që mënyra që aksesi të jetë më i shpejtë, reanimacione gjithashtu ku përforcohet me mjek dhe me infermier dhe gjithashtu edhe shërbimet e kirurgjive që patjetër që edhe ato janë esenciale në këtë moment, pasi përveç urgjencave që vijnë, janë dhe urgjenca të tjera të cilat vinë natyrshëm në spitale në ditë rutinë. Vetëm Tirana ka këtë numër pacientësh, kemi dhëna nga Durrësi. Kemi të dhëna nga Durrësi, praktikisht te qendra tërmet ka qenë Tirana Durrës, kështu që praktikisht këto janë rastet që kanë qenë frekuente. Në Durrës kanë qenë 15 qytetar të cilët janë referuar në spitalin e Durrësit dhe kanë marrë shërbime. Situata dhe aty paraqitet nën kontroll. Unë do të shkoj direkt pas këtij inspektimi edhe në spitalin e Durrësit për të parë nga afër gjendjen e të lënduarve dhe masat e marra nga spitali. A mund
takosim doktorin. Faleminderit, ndoshta edhe doktor. A kemi raste të rënda? Një moment. Doktor, a mund vini këtu që të jeti lekë për gjithë? Faleminderit. Sepse është pak vështirë. Dhe nëse ka fëmijë mes të lënduarve? Po. Deri në momentin aktual, siç e theksoi ministri, nuk kemi raste të evidentuara në gjendje serioze. Sigurisht që pacientët janë në ekzaminime të sigurt, kështu që orët në vijim do të na detajojnë edhe më tej situatat, nëse do kemi diçka më serioze që do na duhet në një ndërhyrje më me ekspertizë, por aktualisht gjendja e tyre është stabil dhe nuk kemi evidentuar asnjë rast që të duhet ndërhyrje urgjente apo trajtim në terapi intensive. Aktualisht kemi vetëm një fëmijë që është një dëmtim të lehtë dhe nuk paraqitet. Të gjithë rastet e ardhur kanë pasur probleme apo një pjesë e tyre kanë qenë edhe të trembur apo të përfshirë nga paniku dhe vetëm thjesht kanë marrë ndihmë sa. Rastet që janë referuar te ne sigurisht që kanë qenë me plagë ose dëmtime të ndryshme, por kanë qenë në panikë sipër, në tentativa ikje janë dëmtuar, janë rrëzuar, janë penguar dhe kanë problemet që dominojnë më së shumti te pacientët e ardhur. Janë dëmtime të gjumtyrë. Faleminderit.